Miliona njerëz janë në kërkim. Në kërkim për të vërtetën. Në kërkim pse kemi ardhur në këtë botë. Pse kemi probleme familjare. Pse kemi probleme shëndetësore, financiare. Emri im është Amadea Stefa. Dhe në karrierën time kam punuar si pedagoge, psikologe, si mental trainer dhe kam përdorë shumë teknikat të ndryshme në përmet afirmacioneve nga ana mendjes, por kam vëritur që ato nuk janë thjesht të mjaftushme për njerëzimin. Kështu që në 2008 kam vendosur të shëtis të gjithë botën me partnerin tim dhe të kërkoj për metoda, teknika më të thella, më të forta, që ndimojnë njerëzimin më shpejt për të zhbllokuar, për të rregulluar problemet njerëzore. Dhe gjatë udhëtimeve të ndryshme në kontinente, vende, shtete të ndryshme, kam njohur shamanizmin, të punosh me angjëllët, arkangjëllët, shenjtrit, të punosh me budat, bodhisattvat nga ana hinduiste, nga ana taoiste. Dhe pastaj në vitin 2010 ka qënë kur unë kam njohur Dr. Master Zhigangsha dhe jam bërë vetë pas disa vitesh nxënësja e ti në kryesore që quhet Master Teacher nga Tao Academy. Dëshira ime më e madhe është të sjell njerëzimit dhe sidomos të gjithë shqiptarëve anëmban teknika dhe metodat si mund të sjellim në vetveten tonë, në familjet tona, në vendin ku jetojmë, por edhe në vendin e Shqipërisë, në tokën e lirë, dashuri, paqe dhe harmoni. Nëpërmjet meditacioneve, të pesë elementeve të natyrës që janë uji, zjarri, toka, natyra, natyra dhe me tokën nëmë që ka brënda vetvetes, mineralet, metalet e saja dhe pjesën e drurit, të pyjeve, të ajrit të pastër. Gjithashtu, janë dhe teknika shumë të rëndësishme dhe të thella që na ndihmojnë jo vetëm nga ana meditative, por dhe nga ana shpirtërore, të lëshojmë bllokadat. Dhe njëra prej këtyre janë dhe sot dëshiroj të ftoj ty nga zemra ime të jesh pjesë në grupin tonë Tao Meditation Albania në Facebook, Instagram, YouTube, që të vish së bashku me ne të meditosh për ndriçimin tënë shpirtëror, të zemrës, të trupit tënë, të mendjes dhe aty ku ke më shumë nevojë në çdo aspekt të jetës tënde.